Numërimi mbrapsht ka nisur. Finalja e madhe e Big Brother VIP Kosova vjen këtë të premte në orën 21:00, në një prime që pritet të jetë spektakolar. Në garë për çmimin e madh janë, Eliona, Klodi, Hygerta Sako, Ludo Li dhe artisti nga Peja, Londrim Mekaj, i vetmi finalist që jeton në Kosovë. Ndërkohë, të pesë finalistët kanë krijuar baza të forta fansash gjatë rrugëtimit të tyre brenda shtëpisë. Kush do të fitojë? Kjo është pyetja që po dominon diskutimet mes ndjekësve të formatit. Çdo finalist ka pasur momentet e veta kulmore dhe sfidat që i ka kaluar me sukses, duke ndërtuar një profil të veçantë në sytë e publikut. Çdo votë peshon më shumë se kurrë dhe çdo mbështetje mund të bëjë diferencën vendimtare. Publiku tashmë është protagonisti kryesor, ai që do të vulosë fatin e finalistëve dhe do të zgjedhë emrin që do të ngrejë trofeun. Në një natë kaq të madhe, tensioni, pritshmëritë dhe adrenalina arrijnë kulmin, ndërsa rezultati mbetet i hapur deri në momentin e fundit.